Disa futbollistë nga dëshira për më shënu shpesh herë ngatrojnë portën, e në vazhdim i keni 5 lojtarë me mas shumë di autogola në historinë e futbollit. E nisi me numrin 5, në këtë pozicion gjendet ish-lojtari i Liverpool, Martin Shkrtel, i cili numëron 6 autogola në elitën e futbollit anglez me fanellën e The Reds. Për fat të keq, edhe vendin e 4 në këtë listë e zën një ish-qendërmbrojtës i Liverpoolit. Bëhet fjalë për legjendën Jamie Carragher, i cili numëron 7 autogola për The Reds. Në fakt, në një sezon ai kishte shënuar 2 herë në portën e vet gjatë përballjeve kundër Manchester United. Vendi i tretë është rezervuar fatkeqësisht për një lojtar të madh. Bëhet fjalë për Franco Baresin, i cili numëron 8 autogola në Serie A me fanelen e Milanit. 8 autogola në Serie A kishte shënuar edhe Ricardo Ferri. Madje disa tifozë e quanin fshehur azi, armik i brendshëm. Ai një gati për mbretin autogolave. Richard Dune është në vendin e parë me plot 10 gola, ani pse ishte një lojtar i palodhur, shpeshherë e ngatronte portën, ndoshta nga dëshira e madhe për të shënuar. Nëse të ka pëlqyer ky content, bëma follow për videot ngjashme.